Ndërkaq Zotësaja Kurti ka deklaruar se ka ndërmarrë dhe hapat e para për depërshkallëzimin e situatës pra në veri të Kosovës, duke ulur kështu me 25% prezencën policore në komuna në veri. A mendoni se kjo është edhe një bindje për Bashkimin Evropian, le të themi? Tash kërkesa e Bashkimit Evropian, po edhe gjithë partnerëve tanë ka qenë që të tërhiqet policia atje. Nuk e di se a do të mund të abind, për shkak se e kam përmendur edhe më heret, duke si kur Kurti e ka humbur edhe besimin si partner dhe nuk e di se sa do t'i besojnë nëse nuk e i tërheq të gjithë policin nga atje. Tash, Kurti është futur me një situatë ku ne e kemi pas policin atje, po flasë para nxarjeve të fundit, dhe tani detyrohemi herti vendosim e herti tërheqim, varsisht prej sjelljes tonë. Nuk e besoj që do tjetë aq bindës, presim të shohim ditëve të arshme, më shumë duket si kur Kurti dëshiran të krijoj poshtypjen që po esë në drejtim të stabilizimit të situatës, apo po tenton që të paraqes mbi tavolinë një farë dëshire që tjetë në koordinim me partner dhe me shtetet tjera të Bashkimit Evropian, mirë po se sa do tjetë i besushëm këtë rast, atëherë presim duhet pritur dhe ta shohim, e kur flasë për atë se sa do tjetë i besushëm atë pikpytjen që po e vendosi, është për shkak të veprimeve që janë marë maheret, të marveshjeve që i ka pas maheret, dhe që nuk janë implementuar, ashtu të themë, duket paksa një situatë më e rëndë se sa që duket.